Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht ju falenderoj për ftesën, po dhe i përshëndes të gjithë shikuesit tuaj. Nga këndvështrimi fetar islam, bashkëtesa është ndaluar, është haram. Për shkakun se shumë gjëra në jetë nuk ka mundësi mu bo hajgare. Martesa është e shenjtë fenë islame. I madhi Zot, sa po e ka kriju Ademin njeriu e parë, me njëherë për të gjithë prehje, qetësi, shpirtërore dhe trupore fizike, e ka kriju Havën. Po edhe që të shumohet njerëzimi. Prandaj, kohët e funit, kjo është një farë modë ta quaj kështu, që para 20 viteve apo ma shumë, tek ne nuk ka vova kitë populli jonë, se ne edhe si pjesë dërmuese i takojmë besimit islam, prandaj në martesë duhet me hi njeriu shumë syqel, askush në këtë botë, po Zotit nuk ka merita më shumë se sa baba edhe nana, pse na kemi ardhur në këtë botë. E njeriu, kur ta shef një djalë, një partner që i pëlqen fizikisht, forma e jashtme, do ta njofton babën, ta njofton edhe nanën, edhe të interesohen prej nga rjedhaj, kush është ai, çfarë familje, mundohet që të mahnit ona e jashtme. Mirë po, është sikur nata me ditë, tjera tradita, tjetër kulturë, edhe kështu që në fenë islame nuk ka diçka që lejohet me bo hajgare. Sa përket bashkëtesës. Flaka?